Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit publik të Kosovës. Këshilli për siguri kombëtare i Shteteve të Bashkuara të Amerikës i vitit 1998 i udhëhequr nga administrata e atëhershme e presidentit Clinton i dha fund reparacionit dhunës dhe krimeve që po bën të Milosheviçi në Kosovë, ku vetë Clintoni i premtoi delegacionit kosovar të udhëhequr nga presidenti Ibrahim Rugova se nuk do të lejohet një Bosnjë e dytë. Historiani Lulzim Nika arriti që dokumentet kryesore të historisë së Kosovës në shtëpinë e Bardh, ndërsa detajet se si janë ruajtur ato, do t'i rrëfej me ne në studio. I nderuar mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për kohën. Po ashtu gjatë emisionit, përmes linjes direkte, do të flasim edhe me profesorin universitar Milazim Krasniqi, i cili armatimin e Serbisë nga Rusia e sheh si se Serbia po bëhet gati për një agresion. E ne fillimisht të ndjekim një pjesë nga dokumentari i kolegut Hysni Demaku, i cili pasqyron rrëfimin dhe ngjarjen se si kanë rrjedhur deri te dokumentet në Këshillin e Sigurisë Kombëtare në shtëpinë e Bardhë. Vjeshtën e vitit 1992, siç do të kuptohet shumë vjet më vonë, Kosova ka qenë vetëm një hap të vogël larg luftës. Slobodan Miloševiči, atë botë kryetari i Serbisë, ishte gati të marrë vendimin për të inskenuar luftën në Kosovë si pasojë e zhvillimeve në Serbi dhe në rajon. 4 ditë pasi Miloševiči rizgjedhet përsëri president i Serbisë, zyrtarët e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës do ta njoftonin me porosinë e shtëpisë së Bardhë, e cila tash e tutje do të njihet si kërcënimi i kërshëndellave. Në të thuhej qartë që Amerika do të intervenoj ushtarakisht në Kosovë nëse Serbia nis luftën. Në rast të konfliktit në Kosovë të shkaktuar nga veprimi serb, Shtetet e Bashkuara do të jenë të përgatitura të përdorin forcë ushtarake kundër serbëve në Kosovë dhe në Serbi. Miqtë amerikan, atë botë kishin porositur presidentin e Kosovës Ibrahim Rugova që të mos provokojë ndonjë konflikt i armatosur nga shqiptarët, sepse ky ishte qëllimi i Serbisë që çështjen politike ta kthejë në humanitare. Në fillim, kërcënimin e krishtlindjeve qarqet e Miloševićit nuk i kishin marrë seriozisht. Jo vetëm që nuk u morën seriozisht, por torturat dhe vrasjet nga regjimi i Miloševićit kishin filluar të shtoheshin. E ndjekëm një pjesë nga dokumentari kolegu të Hysni Demaku. Si keni arritur që të bini deri në të këto dokumente të shërbimit sekret Amerikan dhe paralemrimin që i bënd të Amerika presidentit Ibrahim Rugova që të mos fillon të lufta, mos bin të prej provokimeve nga Serbia në vitin 1992? Po, unë e kum duke shpizu drejten e qasë në lirin e informatat të qeverisë Amerikane, dokumentat e deklasifikuara kam qenë dhe fizikisht në tri kohë të ndryshme në librarinë presidenciale të Bill Clintonit në Little Rock, Arkansas. Aty kam shfrytzu të drejten e ulëntimit në arkivin e presidentit Bill Clinton në veçanti për rrëkana dhe zhvillimet politike në Kosovë. Të njëjtën punë kam bërë edhe në arkivin e presidentit në College Station, Texas, në arkivin e presidentit, në librarin presidenciale të George Howard Bush, i cili gjatë vitet 90-92 ishte president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që u lidhshin shumë zhvillime politike të Kosovës dhe qeveria amerikane ishte jashtëzakonisht e interesuar dhe brengosur me shpërbërën e Jugosllavisë. Është më rëndësi të theksohet se kërcënimi i qeverisë jugoslave i Miloševićit nga presidenti George Herbert Bush i vitit 1992 erë se rezultat i konsultimeve të presidentit amerikan me të gjithë faktoret politik me ndikim në Evropë, duke përfshirë rolin e Gjermanisë, që ishte një rol lënë të një rol të rëndësishëm, takimin me greket, me tërqet, me të gjithë presidentet, arriti që të formulante kërcënimin e krishtlindje të vitit 1992, dhe në të njëjtën kohë, në takimin në selinë e NATO-s të presidentit Rugova me sekretarin e shtetit Lawrence Igga Bulger,
ju ka tërëq se provokimi konfliktit nga ana shqiptarëve nuk do të ketë përkrojet e qeverisë amerikane dhe mund të ketë pasoja fatale për popullsinë shqiptare të pa mbrojtur në Kosovë. Është më rëndësi të theksohet se në qeveria amerikane kishte bërë një analizë shërbimi amerikan të hëllësishëm rreth fuqisë ushtarake të Shqipërisë. Nga analizë ishte në atë analizë konflikti në Kosovë rrezikonte edhe stabilitetin në Shqipërisë dhe një Shqipëri me një ushtri të pareformuar dhe një armatim kinez dhe sovjetik nuk mund të përballonte një Serbi e cila kishte arritur që të gjitha njësitë federale dhe armatën e ishte Jugosllavisë që të mbledh dhe të bënë Beograd ose në të shfrytëzon për interesat e veta dhe për pretendimet hegemoniste për krijimin e Serbisë të Madhe. E në tani do të ndjekim pjesën e dytë dokumentarit nga kolegu Isni Demaku, ku pasqyron një fazë tjetër nga hulumtimi që keni bërë ju i nderuar. Me 26 nëntor 1997, forcat policore serbe në Skënderaj vrasin mësuesin Halit Geci. Bërën një ditë nga gjeni këti populli, lindi ushtria për shërimin e Kosovës si e vetë një forcë seriose për realizimin e idealëve në fjallë. Kemi ku më shkuna, këtu dhe të bojmë dhekë. Këtu këtë parë tërënë, kanë jetuën shekuj, pe i lirëve e pelazgëve. Këtu edhe ne dhe të bojmë dhekën, kur nuk dhe të lëshujmë. Kur tashmë lufta në Kosovë kishte shpërthyer në përpjekjen për krijimin e qëndrimit të administratës së presidentit Bill Clinton, Madeleine Albright, sekretarja e shtetit dhe ambasadori Robert Gelbart, i deleguar special amerikan për Ballkan, do të përkujtojmë zotimin që kishte bërë Washingtoni zyrtar në dhjetor të vitit 1992. Ky zotim, bashkë me premtimin e presidentit Bill Clinton dhe në delegacionit kosovar të prirë nga Ibrahim Rugova, në maj të vitit 1998, që Amerika nuk do të lejoj që në Kosovë të përsëritet Bosnia, do të kenë peshen e dy vendimeve kapitale për angazhimin Amerikan në Kosovë. Gjithsesi, kjo do të jetë. Ndërkohë me 19 qershor 1998, Këshilli për siguri kombëtare i Shteteve të Bashkuara të Amerikës mba një mbledhje ku pjesëmarrës ishin njerëzit me pozita më të mëdha vendimarrëse të administratës së atëhershme amerikane. Ndërkaq këtë pjesë sa i përket çështjes edhe të fillimit të luftës edhe të ndryshimit të rrënjësor të historisë së Kosovës, si e keni parë? Po, marrëveshja Daytonit ishte jashtëzakonisht zgjënjyese për mos zgjidhjen e konfliktit të problemit dhe qërqës të Kosovës, kjo berit që faktori politik shqiptar në Kosovë epse ishte indëgjuar në raport me mishë ndërkomtar dhe këshillat e tyre nuk u shpërbly, është për të theksuar se dhe qeverit evropiane nxituan në njohin e Jugosllavisë mbetur nga Malizi dhe Serbia, mirë po qeveria Shtetit të Bashkurat Amerikës ishte vendosur se pas gjithën e problemit të Kosovës nuk do të hiqen muret e jashtëme të sankcionën që ishin aplikuar ndaj Jugosllavisë. Është për të theksuar se vjeshta e vitit 1997 filloi me ndryshime, sidomos viti 1996, por viti 1997 është i njohur për aksionet e organizuara të ushtrisë shërbimtare të Kosovës, që filluan edhe që me aksionet që ndodhin dhe prishja e kursit pasor të politikës së partive politike në Prishtinë, filloi që prizmin faktorin ndërkombëtar të sheh se problemi i Kosovës po shkon drejt akumulimit të një lufte dhe një gjakdhelle të mundshme, për arsye se shqiptarët nuk u pajtuan me një trajtim të jo dritetshëm dhe një pushtim klasik që aplikonte Miloševiçi në këtë kohë. Viti 1997, dalja ushtrisë shërbimtare
publikisht në Skënderaj me 28 nëntor të vitit nacional të 7, demonstratat e studentëve të vitit nëntëtorit, arja grupit kontaktit për arparë në Prishtinë e vjeshtën e vitit nacional të 7, iniciativa e ministrit jashtëm Gjerman Kinkelë Uber Vedren, nuk ishin të rastësishme, për arsye se gjitha parashikimet ishin se Kosova shkon të drejt luftës. Mirë po, qeveria amerikane, dalja e ushtrisë shërbimtare të Kosovës, publike, reakcionet e saj në fillim ushtria shqiptare Kosovës e kishte vështërsi edhe nga faktori politik në Prishtinë dhe në Tiranë, po nga faktori jashtëm në legitimitetin politik të saj, për arsye se ishin të matur dhe disa deklarata edhe në kundërshtim të ashpër të veprimeve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, duke përfshirë edhe disa diplomat amerikanë. Ngjarjet e Likoshanit, ngjarjet e sidomos ngjarja e betejës e Marsit vitit 1998 e kryekomandantit të ushtrisë shqiptare të Kosovës Adem Jasharit e ringjalli diplomacinë e fjetur gati afër një dekade që çështjet e Kosovës të vënë në tavolinë në nivelin e duhur. Vendimet e grupit kontaktit të Marsit të vitit 1998 janë vendimet më historike ndërkombëtare që kërkojnë çështje për zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Por në bazë të asaj që u pa diplomacia e fjetur, a ka qenë si marrëveshje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi që prej vitit 1992 ka qenë një kërkesë që të mos bien prej provokimeve për një spasrim etnik dhe për një luftë. Në analizat e cisë të shërbimit amerikan të vitit 1990 të qeverisës së George Herbert Bush, është thënë qartë se përqendrimi Miloševiçi ka qëllim të qëllim krijimin e Serbisë të Madhe duke përfshirë edhe pastrimin etnik të shqiptarëve të Kosovës. Amerikanët vazhdimisht i kanë sugjeruar politikës në Prishtinë që të ketë të jetë në nivelin e përgjithësisë dhe mos të provokon mundësinë e një pastrimi etnik të shqiptarëve të Kosovës, për arsye se edhe në vitin 1992 nuk ju ka në takimin në Selinë në NATO-s me presidentin Rugova nuk u kërku të hiqet dorë nga kërkesat të shqiptarëve për pavarësi dhe për shtetë e pavarur, mirë po ju kërku që të tregon maturi. Do të thotë në një afat tjetër? Këshillat e kanë qenë të Jugoslavia dhe shkatrimi Jugoslavis do të në basë të parashikime të shërbime të diplomatëve të kohës është parashikuar që pasojat do të jenë më të vogla në qofë se fillon shërberja Jugoslavis nga Veriu, kryesisht nga Slovenia, Kroacia, për arsye se kanë pas edhe statusin e shtetit, po edhe një jetë institucionale më të organizuar edhe shtarake dhe politike që më lehtë të shkojnë drejt pavarësisë. Për të vazhduar në këtë fazë të emisionit ku jemi, ne tani do të kalojmë linjën të profesori universitar Milazim Krasniqi, i nderuar nëse po na dëgjon, faleminderit për kohën. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Profesor, kemi parë që ditëve të fundit e konkretisht edhe dje Serbia është furnizuar me arsenal armatimi nga Rusia. Për çfarë politike bëhet fjalë? Serbia po vazhdon ta ruaj pozitën e saj hegemone në rajon, veçmas në raport me fqinjët, me Bosnjën, Malin e Zi dhe Kosovën. Kroacin tashmë ka hes nga matematika për shkak se Kroacia është armatos vetë dhe paraqet një fuqi shumë serioze. Ndërta, këto shtete janë vazhdimisht nën ekspozimin e rrezikut nga kjo armatosje e vazhdueshme e Serbisë. Në anën tjetër, Serbia në këtë mënyrë bën edhe një lloj karshillok ose rivaliteti NATO-s, për arsye se Serbia ka deklaruar që nuk do të antarësohet në NATO, dhe në këtë mënyrë ajo vazhdon politikën e saj anti-NATO. Dhe e treta, sigurisht që është pashtu shumë e rëndësishme, Serbia vazhdon të luajë politikën pro-ruse, furnizohet nga armë ruse, konsultohet me rusët, ka qendrën humanitare ushtarake ruse në Nish, Vučić deklaron vazhdimisht që asnjë vendim nuk e merr pa konsultuar para praktikisht me Putinin, pra edhe kjo armatosje vetëm se arrit vazalitetin e Serbisë ndaj Moskës zyrtare dhe si e tillë paraqet një forcë antiperëndimore, anti-NATO dhe gjithsesi rrezik për rajonin.
në rend por për Kosovën, sepse Kosova dhe Serbia de facto janë në gjendje lufte. Gjendja luftës është, si më thonë, ndaluar me marrëveshjen teknike ushtarake të Kumanovës, që është marrëveshje ndërmjet NATO-s dhe ish Jugosllavisë për shkak të Serbisë, por Kosova nuk ka marrëveshje dhe për këtë arsye kjo armatosje rrezikon më të madh në fakt e paraqitet bashkë për Kosovën. Profesor, ndërkatë si ishin i lidhjet serbëruse për armatim të vazhdueshëm të armatës serbe? Këto e lidhje të hershme dhe janë lidhje të cilat veç ma zvuqi që ka filluar të kultivoj shumë në Moskva, la vjen ambasadora ta kanë dërguar Miroslav Lazanskin, një gazetar që ka qenë ekspert i ushtris, një anti-amerikani tërbuar, temi një rusofilit mërshumë, i cili mane ka kriuar edhe lidhje të reja me oligarkët edhe me qeverinë ruse. Pra Serbia i shfrytëzon këto lidhje edhe në diplomatike, edhe të shërbimeve sekrete, edhe të ekonomisë. Dhe këtë për shembull vetëm po të shikoni ndikimin e Gazpromit në Serbi është jashtëzakonisht i madh. Gazpromi ka rreth 4000 nisit armatosura, të cilat mbrojnë gjasme stabilimentet e Gazpromit. Pra në gjitha këto nivele, edhe diplomatike, edhe të shërbimeve sekrete, edhe ekonomike, edhe politike, lidhjet e Serbisë me Rusin janë të mpleksura, si që dhjetë Serbia nuk ka pranuar që të vejë sankcione ndaj Rusis edhe për kunder insistimit bashkimit evropian, pra njëk një politik rusofile dhe faktik është të shëndruar në një vazal të Rusis në një shtetë në cilin Rusia ka ndikimit madhe për me cilit Rusia sunon të amoj në proces destabilizimi Balkanin në përgjithësi. Profesor Krasniqi, a paraqet rrezik ky militarizim i Serbisë për Kosovën? Unë besoj që paraqet rrezik të madh. Paraqet rrezik sepse Serbia ende e mban në kushtetutën e vet Kosovën si pjesë territorit të saj dhe ende e kanë si sloganin dominant atë frazën e tmerrshme osveti Kosovo, domethënë të hakmerremi për Kosovën. Ende e kanë idejnë që Kosova është tokë e shajtë sërbe dhe Jeruzalemi sërbë në cilin duhet të kthehen, prandaj kjo armatosje në njërë absolute ka të bëj me politikat drejtim të Kosovës, dhe unë besoj që kushdo nga politikanët tonë, nga çdo subjekt dhe deri sa individet nuk dërgjëtohen për këtë fakt, seriozisht mendoj që janë naive dhe janë jo serioz, sepse kjo armatosje paraqet në mënyrë direkte rrezik për sigurinë, stabilitetin dhe të ardhmen e Kosovës. Ndërkaq sa i përket kësaj situate, a do duhej dhe a duhet të reagojë Bashkimi Evropian ndaj kësaj politike proruse të Serbisë? Bashkimi Evropian do duhej që moti ta frenonte Serbinë në lidhjet e saj okulte dhe problematike me Rusinë, por nuk po e pengon. Bashkimi Evropian ka një politikë me përpjekje, me politika të buta, që disi ta frenoj ose ta shkut për Rusis, por kjo deri tash nuk ka të reguar kur farë suksesi. Bashkimi Evropian do duhet që ta aktivizon të kapitullin 35 në negociatat me Serbin, njërë që të mbyllët problemi me Kosovën, dhe në rrasë do të mbyllët problemi me Kosovën, me pavarësimin e Kosovës, Serbia do të demotivohej në mënyrë shumë të modhe që të ndje këtë politik militarizimi, por Bashkimi Evropian thjesht për lun loj në litar, për lun loj hipokrite, ma shumë në procesin e Bruxellit e ka favorizuar dhe për favorizën Serbinë se sa Kosovën, dhe me sinjale që i ka dhonë, vetëm sa e ka trimruar Serbinë në politikat e saj agresive ndaj Kosovës. Ndërka që qendra ruse në Nish, a e rrezikon paqen në Ballkan? Qendra ruse në Nish rrezikon paqen në Ballkan, rrezikon edhe sigurinë e NATO-s, sepse është bashkë në zemër të vetë NATO-s. Administrata amerikane ka bërë disa herë përpjekje serioze në drejtim të Vučićit edhe të Serbisë, që ajo qendër të suspendohet, të mbyllet, por Serbia mbetet nën presionin e të mërshëm të Rusis që nuk guxon të mbyllë atë qendër, nuk ja ka ndryshuar statusin ende, kalon gjëja si qendër humanitore, por aty operojnë ushtarak rusë. Kështu që qendra si e tillë
është e aftë me siguri që të kontrolloj lëvizjet e NATO-s edhe në Bullgari, edhe në Maqedoni, edhe në Greqi, edhe në Hungari, gjithandej, pra paraqet si mbas gjitha gjasave një qendër spionazhi. Dhe në këtë rast më shumë ti pra janë të survejuara planet operative të NATO-s, rrjedhimisht në këtë kontekst edhe Kosova paraqitet si pjesë e problemit, për shkak se siç dihet në Kosovë operon NATO-ja në formën e KFOR-it, kështu që edhe kjo qendër me siguri që më paraqet, si më thonë, një qendër e cila bën përpjekje që të survejoj edhe lëvizjet e NATO-s në Kosovë. Pra, merren nga ta marrësh, ajo është një qendër problematike për stabilitetin, është një qendër që Rusisi i ndihmon të ruaj politikat e saj të ndikimit edhe të destabilizimit, dhe për këtë arsye me siguri që edhe NATO është në hall lidhur me këtë qendër, sepse ka përballë një Rusi në ngritje, një Rusi putiniane që gjithnjë më shumë po bëhet edhe e fortë edhe agresive, dhe bidja me thellë është që edhe këtë qendër, edhe Gazpromi, edhe armatuesi arje Serbis paraqesin në problem me të cilin do detyrohet NATO-ja dhe Bashkimi Evropian edhe administrata amerikane, cila do që tjetë që të merren më seriozisht, sepse këto vite Serbia ka qenë e përkthelur e Brukselit, e përkthelur edhe e Washingtonit, dhe për këtë arsye janë vend që të afrohet me perëndimin, në fakt ajo vetëm sa është afruar me Rusinë. Prandaj formula deri tashmë është e dështuar, do duhet të rritej presionin ndaj Serbisë, do duhet të bëhej pak kthyeshme pavarësia Kosovës, do duhet të merren mbrojtje më të fuqishme Bosnia dhe të dekurajohej politika secesioniste e Republika Srpska të dikut, dhe natë mjë Serbis dhe të thyë është në dhëmbët dhe do detyrohet të pranën të realitetin që ka humbër të tri luftat balkanike, dhe do duhet të si thjesht detyrohet të paguajë faturën e agresioneve dhe faturën e përgjegjësisë që ka për shpërbërin e Jugosllavisë. Profesor, ndërkaq në një situatë të tillë, çka do duhet të bëni në institucionet e Kosovës? Institucionet e Kosovës sipojnë veç nuk do duhet të flenin, nuk do duhet t'i merrte të gjumi nga problemet që janë grumbulluar në Kosovë edhe rreth Kosovës, në rend por nga politikat e të mërshme të presionit që po vinë nga Serbia, dje Vučići dha planin e ri për ndikim në Kosovë, paralajmërojnë ndërtimin e objekteve të reja infrastrukturore, objekteve të reja shëndetësore, paralajmërojnë rritjen e financimeve për administratën paralele kriminale të Serbisë në Kosovë. Pra është në rritje të modhe tash kjo influencë. Prandaj institucionet tona do duhet që këto gjëra ti denoncojnë, dhe jo vetëm ti denoncojnë, por me të vërtetë brek hard koha që të funksionojë shteti ligjor. Të gjithë ata që bëjnë veprimtari kriminale destabilizuese duhet të adresohen para drejtësisë. Ndërsa institucionet paralele janë institucione kriminale, janë kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Do duhet që të bëjnë një politikë më e mirë, më efikase e integrimit qytetarëve serb në institucionet e Kosovës. Pra të ndohen nga këta ekstremistët që bëjnë lojën e Vučićit. Në anën tjetër do duhet që të denoncohej kjo në KB, sepse si çdo vit në çdo 3 muaj raportohet në KB, dhe do duhet të denoncohej kjo politika militarizimit Serbisë si kërcënim ndaj Kosovës. Pra do duhet që të bëheshin veprime më energjike për denoncimin e këtyre politikave të rrezikshme të Serbisë, e jo kjo që pëndohë tash që të merren vetëm me problemet veta, me lojnë për pushtet edhe me hilet ndër njëri tjetrit, të cilat në fakt edhe kanë cilë në këtë derez e vendin tonë në një dopsim në arenën ndërkombëtare, në një dopsim të kohezionit mbrendshëm, në kohën kur Serbia është kuqizuar edhe në arenën e jashtëm edhe brenda saj, ne kemi ardhur duke u zbehë autoriteti jashtë edhe duke u dobësuar mbrenda, dhe tash jena në një situatë shumë të vështirë. Profesor Krasniqi, të falenderoj shumë për gjitha këto informacione, gjitha këto sqarime, dhuroj që spektri politikë e Kosovës të bëhet më suqel në këtë drejtim sa i përket sigurisë. Falenderoj shumë. Unë falenderoj gjithë mirat. Falenderoj shumë. Ndërkaq, para se të diskutojmë për këtë çështje, të ndjekim edhe pjesën e tretë të dokumentarit të realizuar nga kolegu Hysni Demaku. I njëjti këshill me datën 22 dhe 30 qershor kishin rënë dakord që të nxisin presidentin Ibrahim Rugova, që të arrisë ekipin negociator dhe në tavolinën e bisedimeve
të silëshin kërërët e ushtërisë lirimtare të Kosovës. Një ditë pasi Serbia kreu masakren e Reçakut, në të të mërshmen që kështë parë njërzimi, Këshilli për Siguri Kombëtare i SBA-ve blidhet përsëri, duke rënë dakord që presidenti atëhershëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bill Clinton, të lëshojë një deklaratë për të dënuar këtë masakër dhe për të kërkuar hetim ndërkombëtar. If President Milosevic will not make peace, we will limit his ability to make war. Katër ditë më vonë, me 24 mars, filluan bombardimet kundër caqeve serbe. Pas përfundimit të luftës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kushtuan rëndësi të veçantë transformimit të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ndërkaq, si ka qenë qëndrimi i Rus përball UÇK-s dhe si e shihni tani armatimin e Serbisë nga Rusia? Qëndrimet e Rusisë historikisht dhe tradicionalisht në raport me shqiptarët në Ballkan kanë qenë antishqiptare dhe kanë qenë në favor të shteteve slave satelite në Ballkan, për arsye se duke i forcuar shtetet slave në Ballkan, përfshirë Serbinë, Malin e Zi, Rusia ka ndih një fuqi, një prezente të fuqishme në Ballkan. Është për të theksuar se edhe gjatë fundit të shekullit, gjatë viteve 1999, për fatin e mirë të shqiptarëve, edhe pse Rusia nuk u pajtua me zgjidhjen e drejtë të çështjes së Kosovës, me konferencën e Rambujt, me vendimet, me pavarësinë e Kosovës, është edhe pse nuk është pajtuar, nuk e kishte fuqinë ushtarake edhe ndikimin e mëhershëm që t'i pengoj vendimet ndërkombëtare. Do është fat për shqiptarët. Vlen të theksohet se derisa në maj, pranvera vitit 1998 ishte shumë domohonse për ushtrinë shërimtare të Kosovës, për fatin e Kosovës. Derisa në zyrë në vale ishte një pritje historike për erdhëpar nga presidenti Shtetit të Bashkuara i delegacionit të Kosovës që i prinë nga Ibrahim Rugova, në tjetër në kohë në qëshor, Slobodan Miloševiqi u tënë për Moskë. Dhe aty shifet se gjatë qëndrimit në Moskë, Miloševiqi i premton Jelcinit se do të zhduku që kënë ushtrinë qërimtare të Kosovës si faktor politik dhe nuk do të jetë prezenc për fatin e negociatat për zgjidhjen e statusit politik të Kosovës dhe në një farë mënyre me Jelcinin arrijet një marveshti që të bëhet klimi i një autonomie për Kosovës pa prezencën e ushtrisë qërimtare të Kosovës. Në të njëjtin muj në qëshor të vitin 1998, për fatin e mirë të shqiptarëve, Këshilli për Siguri Kombëtare i Shtetit Bashkuara të Amerikës merr vendim që pjesë e negociatave të jenë edhe përfaqësues politik të ushtrisë qendrore të Kosovës, që është një vendim i jashtëzakonshëm dhe historik, ku i hap rrugë takimeve në Malishev, takimeve në UNEK të delegacionit të përfaqësuesve të qeverisë amerikane edhe me përfaqësues politik të ushtrisë qendrore të Kosovës. Është për të theksuar se nuk është rastësisht edhe deklarata e kryeministrit serb në parlamentin serb pas ofenzivës gjakatare, pas masakra, vrasje, të brutalitetit të verës e vitit 1998 deri në shtator, kur deklaron para parlamentit se ashtu quajtura ushtria qendrore e Kosovës nuk ekziston më, kjo ishte një bashkërendim me politikën ruse që statusi i Kosovës dhe negociatat për Kosovën të jenë pa prezencën e përfaqësuesve të ushtrisë qendrore të Kosovës. Për arsye se roli i ushtrisë shërimtare të Kosovës është vendimtar në fatin politik dhe në armërinë e statusit politik të Kosovës, por edhe në organizimin e konferencës ndërkombëtare për Kosovën. Ndërkaq që ndra ruse nish u theksua. Rusia, prezenca e Rusisë në Ballkan gjithmonë ka qenë destabilizuese, aq më parë kur sot jetojmë në një kohë kur pretendojmë një Evropë të Bashkuar, dhe Evropa ka pretendime që të ketë një siguri dhe një integrim edhe të Ballkanit në sistemin e vetë të vlera dhe të siguris. Prezenca ruse është faktori ma destabilizus, jo vetëm për Balkan, por edhe për Evropen, edhe politika agresive e qeverisë, e vëleqen nga Putini, është e politika e rëzikshme e ruse, e cila është parë vetëm në periudën e pas luftës së dytë botërore. Që do thot, a është rëzik? Rëzik permanent është jo vetëm për Kosovën, po është edhe për sistemin e vlera evropiane, vetë për sistemin e për NATO-n, për sigurinë kolektive të Evropës dhe për interesat e magjera.
I ndëruar zotrini, ka të falenderoj për kohën, gjitha këtë informacione, gjithë këtë pasqyrim të detajshëm dhe ofrimin e dokumentëve për Radio Televizion Publik të Kosovës. Ishte kënaqësi, falenderoj ju. Falenderoj shumë. Falenderoj. Shikues të nderuar, duke ju falendruar për vëmendjen, ju lënë në shoqëri të programit në vazhdim. Miropafshim.